Valla, një grua ku pas turtër, po më ka dek para 3 vjetë. A ka rastis ty me shku me një gru që është e martume? Që qëto se kom i ka 4 fëmijë. Ka kontakën me burrë edhe me muj i katër. Jo, unë edhe paguj për të më kështu. I dhonë ka 200 euro në mujt. Ai burri saj, a di pse u puna. Ai di si pare që kjo çdo ditë. Qa një mirë, po mu 3 vjetë më ka rajt. Si jo me martu, me martuemi, vi këtë ma shpeshe. Unë kom pasë edhe tjera se në pësu në Horvati atje vishin gjëmon, se pe 17 vjetë. Pa thënë veç mos u marto, më na shku hisja, se dhe ma mirë që to, bili me nërojnë të shumë. S'martuem se kem rrugën edhe pizgellën, çfarë pa dojmë, pse mu martu? Pse u bo telash, po edhe me pas telefon Jo, po të vjen më harxhu shumë to? Po jo, se rrugën e kom të mirë në herë, që ashtu. Nisi ra në Prishtinë, I ro në Prishtinë. që ka 35 vjetë jo. A e ke vrejt këta që janë jetojnë për shembull në Përpeja në për Gjakova, si ti bujnë 2 vjet në Prishtinë që janë dal me vet ka i tjerë jeton në Prishtinës. Po, këtu e që ashtu, në, e, E ti pëlqeve se ti tregove drejt, i ro në Prishtinë. që ashtu. Na trego pak e çfarë të bën të lumtur në jetë. Po, i kom do vjetë këtë shumë, ati. Në të lumtur në jetë. Sa në disponime, në Është mirë, për shembull, mas mirë ti me fëmijë me pas, mirë jetën, me gru. Kush pullet në shpe, te jo? Valla, një grua ku pas turtër, po më ka dek para 3 vjetë. Shklima. Tash ti s'pa mëjnë me tregu ndryshe. Pa ka boll të femna, s'pa dojnë mu martue, se ka 45 vjetë, kom kësaj të ku pas sonte, jo s'martuemi. Ato s'po me thonë se nuk je martu, ma. Jo, po kështu, pa kodi me shku për shembull. Në zezë, që shme thonë. Zezën për shkona? Po dhe që ashtu. E me marrë gru dytë s'ta ka marrë mendja se s'po dojnë ato, a? Po u puna se këtu ka 30 vjetë s'po martuar. Kira rrogat mira dhe po e nrojnë pra era s'po. Që ato Këtu qëllimi? 40 vjeçarët po thonë që me shpalera, a? Këtu s'po dojnë, po të më thonë. E për shtatani pa shkojnë me një që ashtu. Po shkon në zezën, a? Po nxe, po Sa po është e bu në publik. po s'ka gola, ani. Po qëllimi si mas kesti të martuar të pa shkojnë këtu në Prishtinë. Se që këtu të shesh i ki për shembull 4-5 sopa, Që janë të martume, a? 4-5 mijë dhe shkojnë. A ka rastis ty me shku me një gru që është e martume? Po shumë mirë se janë e veç. Ka, tha po që që shtëpi qëto bja. se qëto se kom i ka 4 fëmijë. E ti a ki Inshallah se një në time, po, edhe, Ale t'jam edhe nëse- rej 36 vjetë, edhe po të më thonë, me siguri një taks ma bjen, me ato ka kontakte në punë, ka kontakte me burrë edhe me muj i katri. E, ty që Qa është të bën munia, të bën Unë muni jetë të shtëpia, për të thonë, ato edhe. Po veç, a po refuzon ti a? Jo, unë edhe paguj, për të më kështu. I dhonë ka 200 euro në mujt, po më dhe E gjithë. çka e marrë vesh burri i saj? Ku po meti Po ai, tani? ai burri saj, a di pse u puna. Ai di si pare që kjo çdo ditë. Tare kom zonë me njënën në Lapionik kështë pasit një ku. E pi konvenon. E që ashtu se për qëta se. E që shishaniti me ta bo ty qështo, me Mu kon si pozita. shani mirë, po mu 3 vjetë më ka rajt. Si jo me martu, me martuemi, vi këtë ma shpeshe. A të ka rastis me pas ndaj problem a konflikt? Po tani mas të ne kom zonë me një farë Lapionit. Tani kem desh më mra me to, anë e këne, që si ta ajo plesve, të thonë ka 10 euro, kush po doni. E pse s'po të s'po tërhek, s'po largon. Po se largoj tash se që 4 vjetë e gjysë aty me to, e mësua. Tash ta, po Se thu ta që ndjenjat janë, Po që tash mos i të kryet. Po. po thu që ndjenjat janë ma Pa që përpara. të e përpara, ma në ryshe kom, po dashuria, që të kish grunë e mirë, ose asi jeta është gjithmonë, Që sa ku t'ka vdek gruaja? e ka që 4 vjetë është. Masove janë niset e me përzime tjera? Unë kom pasë edhe tjera se në pësu në Horvati atje vishin gjëmon, se pe 17 vjetë. Sa e ke pas gruan, ke pas edhe po, tjera. po ama ku e lirë, gruaja jam kur s'ka pas problem, unë s'ka pas problem, Po, A e ka dita janë ashtë po e ka ditë. Ja, e ku ka zu se gjithë nëna më ka pas lënë ma ne një tregu. Kur ta ashtu ja qa me të thonën e? Po, as burrë, dhe zirë dush. E fëmija e dina ju pengon fëmijëve? Po jo, ta fëmija se më bathojnë piu këmë në. Tua, ki fëmijë. Po, po. Një kom një jashtë, kom një kom të shtëpia këtu edhe një çik. Mirë po si pengon ata. U puna si pa thënë veç mos u marto, më na shku hisja, se dhe ma mirë që to, bili me nërojnë të shumë. I me blenë me thonë honë me fëmija? pishka mos, po. Fëmija nuk duan ti mu martu për shkak të hisës. Po. E që shkon kështu shfaler Me ka që to mon. s'ka gole, Po e s'ka qej shtëpi e lidhje. krejt, po ama me shtëpinë e kom vetë, se katër por shtëpi e kom marrua. Tani këto kom pas rezervë shtëpi për Do vete. thonë e pas ke pengesë që për fëmija s'dojnë të mu martu gërqysh. Po jo, Për shkak të po hisës. s'pa kanë qef, aty me puna hisës, po. Se ata po. Shtëpia pse pare. Po ashtu kështu po edhe tash po martuan të kallzova. Vetë kush i tam në edhe pse po janë ka 40 vjet s'martuan me plos. Mi tha jo, do të dan. S'martuam se kem rrugën edhe pizgellën, çfarë po dojmë. Pse mu martu? Pse u bo telash po edhe me pas Jo, telefon njëri. po të vjen më harxhu shumë to? Po jo, se rrugën e kom të mirë në herë, që ashtu. Harxhu shumë të ju. Jo, 200 euro s'janë kurgjo, më dhëmë. A folet sipas teje tradhtia? Tradhtia... Unë? Unë tradhti s'i kom bo, që më ka bo aja. Po me të bo, e fol. Po aja me pas bo, për shembull, pas gjetë grun tem, ashtu kisha thonë merre, që ti e kisha thonë merre. Kejtë, po e do e ka thonë. Po ta jep kam vëlla. Jo, jo, po më orë po vjen, po tash ti. Sa shkon tek shkon zi. A po ma mirë që shto? Po e ma lirë që të gati kështu se kështu, me pas te shpia ku me di sa lyp e shka shkon e anek ne. Kjo që të 200 euro i harxhit edhe. Kjo ka me marrë veshje. Ka me marrë veshje që ashtu. Edhe fëmija që ashtu. Që ashtu i blenë me angë shka mos me nërojnë edhe qysh. Ja, po. E cila është gjëja më e vështirë që të ka ndodhur ty në jetë? Po, e, unë po kam mos. Në 82-ën i pas një oficiri atëherë, ushtar marinor, në burg jam me familja drastani kon, që bëni këta më kanë këtu, Qajo ku problemi i madh, në demonstrata qëtu, gjithë jam konë atë ku. E a je pishmën për diçka një? A, a menon që kemi ra pishmën për që situatë që e paska? Po jo, pishmën... A je për diçka pishmën? Po, diçka jam pishmën se i ku maru shpi katër katet, fëmijëve, dy fëmijë që njoni jashtë, njoni këtu. Pishmën që ke maru shpia fëmijëve? Po, tani ku më dhe qika, ju më hise. E pse, po, e vladi ki? E treta shpi jo që kjo. Po, pse mi ra pishmën evladi ki? Po që ai mo s'do u martu një që shtu edhe ai po shkon. E dyta, si te po, e ai tjetri është Të shu se tash për këtyre është nëna jam s'ka pos nga nga te lupa, nga te ora. Snapchat, Snapchat pas ka, nga te, nga te ora, nga ne, nga ne, veç atë bobën ta me ka dorë. Mirë po tash të nejt. Badi hava, rrinë edhe pashujnë në Facebook shka mos. A të ka rastis me, me fol me të reja, jo 40 vjetë, po më ma të reja që janë qika. Po, se Me të fol atë ty, së ti aty na. Po, po, ka pos raste, edhe këtu të reja të asisht, po. Që ashtu tash ka ndryshu hesapi kejtë. Se përpara kun 50%, 50 janë kun mashkuj, në 80 e anina. 50 mashkuj ka pos, po dhe më në Kosovë, a 20 femna, kanë ble ka 6 milionë, na kena ble i kunozë ashtu. E tash femna ko sa dush, pa martuar me të hujt, pa bje numri, s'po martuar hiç, pa bje numri, tani edhe mashkuj s'po martuar hiç, pa bje numri i popullit. E për qëta mas kejti pa ka ndryshu sarat kejt. E po thu, e, një djalë të se s'e ki të martu, mas ai s'do mu martu, a? Po, ka gjetë që shtu bashkon e me jam, edhe ai rrugën e ka të mirë. Jo, e pas një sen që hisës po të ishin milion grave heq, apo? Jo, bro. Ja që është? Qysh hise? Mos mi mos mu martu me to që në mënyrë që mos më pas hise. Jo, jo, më martu, martu, mina me pra ta martu po, atë gjë. Po, më kalon djali mu martu që mos më jap hise. Po që ta, ata pa kanë qef me shku me qëto se mos me me shtin hise e nez. Po kanë ata shtëpia boll e kejt, po s'di pse. Se unë kom do me veç një, një shtëpi. Ti pas kra atu shtë. Krej, krej, më çika jo kom do, dy çika dy janë kanë hise. Shumë pas ke brev, kush ta la ty baba? Po, jo baba, po unë kom pas në 950 euro Minierë kum kum mrena. E tani në qatë 950 euro, 500 euro ndërtim i shtisha gjithë. Qa është të mara, 4 ka me po që pa shpije që ditës po. Ja të shpije. Po, që aty jam vajtu edhe, pse mi gjithë atë porë, për të më homi shti aty të kohë, tash kisha 100.000 euro në punë. Në të budjoli. Shë të shpije. Jo, po s'lon tash, ja kum do. Ja, kum do. Ali veç i kera atu se cilin venat vetë. Ja, që ashtu po. Thu me fjallët që të kanë mbetë në kryt gjithmonë, të kanë përcjell të njëjtën prej grus që të ka vdek. Po ai. Cilat janë ato fjalë që të ka thonë me pas? Po kone e urtë, kone e sjellshme kështu. Mu pa unë gjithmonë çka ka du, shumë e ruj fytyrën tem, po më çasi njeri kone ajo. Ka si letra aty. Po atë, çka do, për kryesore unë e ruj vetë fytyrën tem. Unë i kam thonë, oh, ti s'ka problem, çka ka du, ngucën e kur. Bile pak pa deki më thonë, që mos ka më zhig. Se ki pas ndaj tjetër. Tha, jo, bre, dan, tha, unë si më si hor, po edhe mu tha, po më vje keq, si... Si po bashkë me gru? Po në shkollë, ra, në daktigrafi, ra, kum bashkë. Po era kum daktigrafi, tani shu se klasë, kum pas që të ngata, di... Mos ka bo si motër. Ta e qartu e erdhë puna u martu. Falenderoj shumë që gjithë e S'ka përse. Që, që, nale që të kejtë, të kejtë.